Shikues të dashur të TVN1, emisioni në vazhdim është i natyrës satirike dhe lajmet që i përmban nuk janë të vërteta, por trillime të hanës së qartë. Përshëndetje të nderuar miq, kjo është edicioni qendror i super specialjes me mua hanën e qartë. Ndjekim kryetitujt. Autoritetet zbulojnë vjetra trupa të paje që mbahen në morgun e spitalit. Vrasje, vetvrasje në Prishtinë raportojnë policia. Jetesa e shëndetshme zgjat jetën, thot studimi i ri. Dje pazite, policia e Kosovës mori një telefonat që i drejtoje ata për tek morgu, me dyshime se mund të ketë trupa të pajet. Në fillim të kësajave, autoritetet u trënditën kur zbuluan dhjetra trupa të vdekur që mbaheshin në morg të spitalit. Policia mbërriti në skenet të mershme ku gjetën 36 trupa, shumë prej të cilëve ishim shion e sirtar të mëdhenj frigoriferik, të vendosur në tavolina metalike të mbuluar me qarshaf. Policia deri më tani nuk e ka idenë se kush është përgjegjës dhe janë të habitur nga skena që kanë zbuluar. Detektivi kryesor Shukri Gashi na tregoi se si autoritetet fillimisht i zbuluan trupat. Ne morëm një informacion anonim se trupat mund të ishin në këtë dhomë të ftohtë të bodrumit të spitalit, ku shkova në vendngjarje dhe hyra në dhomë me një herm kapën 30 e këqia. Gjithçka ishte prej metali, ishte acar dhe kishte pajisje kirurgjikale të shtrira për rreth. Është diçka që nuk do të harroj kur. Çfarë është më e keqja, detektivi Gashi tha se të gjithë trupat ishin krejtësisht të zhveshur. A është kjo një lloj gjeje seksuale e sëmurë? Autoritetet nuk po e përjashtojnë këtë. Mbi të gjitha këto, çdo trup ishte etiketuar me përpikëri, me etiketa dhe për çfarë? Ne nuk e dim. Detektivi Shukri tha se ishte skena më e çuditshme e krime që ai ka përjetuar ndonjëherë. Detajet të reja të tmerrshme nga Tokbashkja ku këtë javë policia zbuloi trupat e një bletë dhe një njeriu alergjik ndaj bletëve, të dy të vdekur në çka dukej si vrasje vetvrasje. Skena ishte absolutisht e tmerrshme ku trupi i 45-vjeçarit Hakil Ilazi dhe bleta 50-vjeçare u gjetën në oborrin e shtëpisë Hakiut nga një fshinj. Sipas raportimeve, trupi i burrit ishte i fryrë plotësisht nga anafilaksia. Arma e vrasjes, një thumb i helmuar gjendej ende në krahun e burrit. Trupi i insektit nga ana tjetër ishte i prerë plotësisht në gjysmë. Policia tha këtë në një raport. Së pari identifikoni dopsi tuaja dhe më pas shmangni ushqimet problematike, duke i shoqëruar ato me ngjarje traumatike, si për shembull vdekja e ndonjë të afërmit. Mos harroni se alkoholi është një burim i kalorive boshe, kështu që siguroni që të mbani nën kontroll pijen tuaj, përveç nëse ndodh diçka e keqe në punë ose ta shkel macen kerri. Nëse e gjeni veten pa pritmas duke dëshiruar ushqim të ndryshëm, ngjiteni nga një fit proshute në gjuhën tuaj dhe thithini ngadalë shijen gjatë gjithë ditës pa e gëlltitur. Sigurohuni që ta zëvendësoni fitën tuaj çdo 4 deri në 6 orë. Qëndroni të motivuar duke e paguar veten nga 1 euro çdo ditë, derisa të arrini peshën ideale. Pas 10 viteve, shpenzoni ato para në një operacion kozmetik që keni zgjedhur dhe atëherë ju jeni gati për të filluar jetën tuaj të re. Të nderuar miq, kjo ishte e tëra për këtë edicion të super specialës, se ju vazhdojni që ndroni me TVN1. Shikues të dashur të TVN1, emisioni që sapo e pat ishte i natyrës satirike dhe lajmet që i përmbante nuk janë të vërteta, por trillime të hanës së qartë.